coast into Rome. Falem deit që edhe në këtë moment po klikoni për ta parë këtë video. Në fakt është një video që kisha një farë kohë që këm dosht një realizu, vetëm që po prisja momentin e duhur, nëse mund të quja kështu. Dini që jenë disa video kogja specifike të cilat duhet t'ja u gjesh momentin e duhur për t'i realizu. Edhe faktikisht ka të bëj pak me mbeturinat ose bërlogun, si që i thojmë në këtu në Kosovë. Pak ma nuk është ma shqip se me ndoj mbeturin edhe bërlog, ma t'i mbeturin në thënë mbetje, diçka e cila ka pas një qëllim, tani është hedhë, ja, si që në këtu mbeturina, tani këtu anë është rrugës, kanë pas një qëllim, një produkt, pasi është konsumuar a i lej për produkti, mbetja, ambalazhja ti produkti, hedhët. Është jashtëzakonisht shqetësuese se sa mbeturina ka anësh rrugës. Ju mund ta vreni për shkak në këtë moment është bari i gjatë. Domethënë nuk është i prem, nuk është i kositur anësh rrugës. Bari është e habitshme se sa mbeturina ka qoftë në anën e majtë të rrugës, qoftë në anën e djathtë. Ja. Vetëm shikojeni. Janë të gjitha mbetje të pijeve të ndryshme, të artikujve ushqimor të ndryshme, që me sa duket kushdo që ka loktejt, qof me kamion, qof me vetur private, njëherë që e ka konsumu, e hap dritarën edhe jabon e hedhë. Tash, në ato momente, ndoshta kur e bën ajnderum i këtë dhe prim, ndoshta me ndonë hajtë se një kanash është, hajtë se është një shishe plastike, po hajt një, hajt dy, hajt tre, hajt katër, është e habitshme në këtë rrugën e Vulliakës, madje nëse banoni afër këtu, ju lutem hajdeni dhe inspektojeni, dhe habiti, vetëm habiti, ja, madje aty është birra, dhe më thonë, 3-4 gajbe dikush që i ka pi aty, aty i kalon. Nuk e kuptoj pse, kemi të prirje si njerës ose si banor të kësaj zone të këti vendi që ne, ja, vetëm mund të shikoni edhe në anën e majtë, shifë, vetëm është habitshme, dhe më thonë nuk e di a e kini po në erë pytje vetës, kur shikoni gjitha këton beturina anës rrugës si është e mundur unë habitem, sinqeresht nëse banoni këtu ofër klinës, ofër Vulliakës, hajdeni vetëm në gjithë në këtë rrugë dhe është e habitshme, nuk e di përse, por është jashtëzakonisht e habitshme se sa sasi të konsiderushme të mbeturina ka anësh rrugës. Edhe kjo është një pasqyrë e gjitha rrugëve të vendit ku ne jetojmë, ja. Mund t'i vreni. Ndoshta kur u thoni me vetura, nga që veturat kanë atë kabinën e ullë, ndoshta nuk i vreni fort. Por në qofë se u thoni me kamion, edhe ky shlepi që grajun nuk është që ka kabinën e ullë, jënë disa tjerë që kanë halo matë net, me të vërtet, është e habitshme se sa beturinat gjindën anësh rrugës. Është absolutisht e pa kuptim. Tash dikush mund të thotë, po higjena ose kompanitë të cilat janë të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugës ose për pastrimin e rrugës nuk bojnë punën e tyre, prandaj janë të gjitha këto mbeturina. Sinqerisht, po të kisha një kompani e cila do merë me mirëmbajtjen e rrugës edhe po të kisha lidhë kontratë me shtetin, unë ja kisha bo aneks të veçantë
që nuk do merja përgjegjësi për pastrimin e mbeturinë, në mënyrë absolute. Madhan së madhan kontratën. Pse? Sepse është diçka e pamundur, është e pamundur në këtë vend, që të pastrohen mbeturinat në mënyrë të vazhdueshme. Sepse mund të ndodhë për shembull që janë në gusht, organizohen krejt, ose në qershor, dita, tokës, më tha, bla, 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 e organizohemi. Por, nuk shkojnë as 2 ose 3 javë, çfarë ndodh, që gjendja është më keq se më përpara. Prandaj, problemi nuk ka të bëjë nëse pastrohet. Nuk është kjo çështja, nëse ka dikush i cili e pastron rrugën. Nuk është çështja kjo. Çështja është, a është e mundur të mos hedhim nga veturat tona mbeturina? Do më thënë, a mundem me provu në i herë, mos me hedhë mbeturina, Allah, kaq, me majt një kese, edhe mi shtinat kese, tap, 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 një ka një mbeturinat, edhe në ndalesën e arshme që ne kemi, në një market, ose të shpia jonë, mi fut të konta e mbeturinat. Shumë e thjeshtë, do më thënë, vetëm provoni këtë, mos i hedhë nga dritarje e lutëm, kaq. Nuk po thom që ju që ndjekni videot e mia ky është një problemi juaj, jo. Ju lutem mos me kesh kuptoni. Thjesht është një shqetësim që unë personalisht kam, për të cilin mendoj që është me pa kuptim, nuk ka kuptim, nuk e di pse. Nuk e di që nuk e di si mi shpjegua. Okej, për shembull, mund ta kuptoj në qoftë që mbeturina që ju po hedhni është organike, për shkak një levure bananës, ose një gërdhoje mollës, ose një dardhë, ose ku ta diun, ose hajde i cop buk. Është diçka që dekompozohet, ndoshta ditët e para nuk ka një pamje të mirë, por me kalimin e kohës, me dekompozimin e saj, e asaj lloj mbeturine, ajo kthehet faktikisht në një ple organik për vendin ku është hedhur. Vetëm që tasat e plastikës, shishet e plastikës, kanoshet, nuk e di, vetëm mund të mendoni që farë tjetër mund të gjesh anë rrugëve, ato nuk dekompozohen. Duhen mira vite që ato të shpërbohen në materit nga të cilat, në materit bazë nga të cilat janë përdurë. Prandaj, kjo është një shqetësim që mendoj sa ma herët që ne tashmangim këtë lloj dukuria, as ma mirë është edhe për ambientin. Është e habitshme edhe që nëse shkon mi vizitu, për shembull, Grykën e Rugovës, shkon te lumi atje, ndonjëherë është shumë e vështirë me gjetë vend për të ulur me familjen, për shkak të mbeturinave. Mund të ketë shku një familje tjetër ma përpara ose një grup shokës. Kanë marrë shishe, kanë marrë produkte ndryshme, birra, mish për zgarë. Që ndodhë? Pasi ti kenë konsumu ato, asë nuk i futin e një qesë, madje, thjesht, i lojnë ato i vërdalë. Edhe kjo është një dukuri e cila po vret kudo. Tash, dikush mund të thotë, jo, këtu s'ka shtet, jo, po këtu s'ka liq. Është të vërtet, që disa gjane e në mangut, për nga nga tjetër, me besoni, kjo është një qështje e cila lidhet me atë që quhet vetësimi njerëzor. Ose me atë që njëtë që rregull i artë, që i thojnë. Nëse nuk do dikush me ta bu, diçka mos ja basti. A ki dëshirë që ndoshta kur shkojsh me bo piknik me gjithë një vanë të pastër, po, shumë mirë. Atër, kur ti ta marrojsh atë pikniku në të cilin kishku, meri me vete ato pak mbeturina të cilat i kilon aty, edhe kur afrosh brenda qytetit ose kur vjetë shtëpia jote, zerri nga vetura dhe qoj në vendin e tu.
tani kemi full disa herë që rrugët tona nuk janë rrugët më të mirat në botë, për kundra zhen rrugët më të këqija në Evropë. Atëherë, në qoftë që të pakten do ishin të pastra, të mos kishin zhavarë, të mos kishin beturina anë është anë e këthej, e lem dhejti ku ishin duke ma mirë. Ishin duke pak ma fine, ishin duke pak ma të lezeshme. Kjo është diçka e cila nisë nga familja. Shambull, njëherë vajza e me hedhi diçka në tokë, tapë i thashë, jo, nuk du të hedhi me tokë, nuk bënë. Ja, kemi qesën, ose du të amajmë të dura, ose të vetura, deri sa të hedhim të mbeturinët. Tash nuk po thamë që unë jam një qytetar i cili jam shembull për çdo lloj qytetari tjetër këtu, edhe turp për këta tjerë të lumë si unë, jo. Nuk jam duke thonë këtë aspekt. Jam vetëm duke treguar, ndoshta mendimin tim, në fakt mendimin tim, se si mendoj, se si kjo është një çështje e cila mund të përmirësohet. Ja, edhe këtu për shembull, ka kanoqe dhe beturina. Edhe shumë e çuditshme, sidomos në ato zona ku ka udhë kryshe, ose ku shpejtësia veturave ulet, është pikrisht në ato zona ku fluturojnë shishet, ose fluturojnë kanoqet nga veturat. Edhe me besoni që nëjherë, e kom pa që këto veprime i bojnë përshamë veturat që kom përpara, edhe nuk janë vetëm me targat Kosovës, po janë edhe me targat diasporës. Tash në njerë pytja që kam unë, a guzëm i bukët edhe prim në Gjermani ose në Svica, unë një një familjar timin, nuk është familjar, është nga lagja e fshatit ku jem unë, edhe aj në autostradë në Zvicër, në kanton Ticino, ka bo një veprim të tilë. Paketën e një produktit të cilin aj e ka konsumuar, nuk ju ka dashtë mo, e ka hapë dritaren, edhe si pasoj, e ka hedhë. Nuk ka shku as i 10 km, e kanal një patrull në rrugë, e policisë, përshëndetje, përshëndetje. A jeni mirë, mirë. A din arsyem se të kemi dalur ju. Sëpse në filan pjesën, në filan zonën ku ishe, para i 10 km, ki bu këtë veprim. Dikush që ka qenë mrapateje ka po këtë veprim, edhe në ka thirë. Edhe ki, edhe me filmim. Ja kanë shkrujt aty një faturë të mirë. Tarrak, tarrak, tarrak. Edhe, masandenej, thot hapur, që edhe kur i hedh plena tash të kushja tje ku vene, mendon mirë që ashtu i po. Ose për ju tregoj prap një përvoj tjetër, që mu ma ka tregu një shok jemi. Që është e në vërtet, nuk jo në gjarje të cilat po i sajoj për shkak të bisedes. Jo, absolutisht jo në gjarje të vërteta. Belem, kjo është ma interesant se sa kjo tjetër. Prap, e njëta në gjarje ka ndodhur në Zvicër. Ky shok ku jam, në një farë kohë, në një farë pjeset për ju dhe sti sjetës, një familjarë e ti thot, shiko, a ke mundësi me majtë disa ditë të banesa për shkak së konë tranzita? I thot, po, hajde, me kënësi, ja ofër mundësi që ta bajtë banesa. Ajo që hejët me nxes me shku në punë, dhe pas ta i ka thonë, shiko, të lutëm, a ke mundësi ti mi hedhë në beturinat? Edhe i ka thonë, shko në këtë drejtim, në atë e vend, po i ka thonë, e mos në anin, e bëju në këtë punë. Edhe i mera i tipi qeset me nxes,
pritën me shku me hedhë atje të vendit caktum, edhe I len anësh rrugës trap. Firë dikush policin, policia të mesëm atje I marin ato sese, I qujnë aty të vendit caktum, I hapin trap, edhe aty brenda këtyre seseve, kanë gjetur edhe zarfa, keni parasysh ato zarfa që të vinë her pas here, që ju keni atje si do mos në diaspor me reklama, e kanë gjetur adresën, emrin, mbi emrin dhe adresën e personit. Nga apartamenti cilit person kanë arë këto në Beturina, edhe tja ka nisë një faturë dhe atina. Drek, kur I ka shku fatura ati të shpia për me pagua, edhe Ahmet kë ka thonë, po pretë more, po unë nuk I hedhja si e në kukë në Beturina, qëfar ndodhe, unë tjetë ndoni gabim edhe, ka bua ankesa tjetë autoritetet. Autoritetet pasta ja kanë spiku me foto, me fakte, ku I kanë gjetur, cilën dit të caktume. Edhe kjo ka thonë, ah, ja, rrishtish. Po, drejt se ka marrë veshtën, nduart ku I ka dorzu ato në Beturina, edhe ai tipi se si ja ka shpërbly pastaj. Atë bamirësin, ose atë mirësin e mbajtjes në apartament ose në panes. Shumë herë theksoj që edhe unë kam jetu në Zvicër, edhe atje kom pa në Beturinë e rrugës. Kom pa njerëz që hedhin edhe Zvicran, jo vetëm personat huj që kanë shku atje për me jetu, për me përnu, absolutisht. Por, nësi I kapin, të bo ato veprime, dihet. Në atje vetëm me fronga pas të I flitet. 500 për vjetë. Kuptohet që në asnjë vend ligjet nuk respektohen 100%, por këtu me gjitha këto mbeturina anësh rrugës, edhe që imaginonim, lidhen në mënyrë të vazhdueshme. Për shembull, vetëm mendoni në për rrugët e Kosovës, sa herë keni pa njerëz të cilët janë në nevojë për pare, edhe dalin e mbledhin kanaçet rrugës. Ndonjëherë këta njerëz nënçmohen, janë njerëz të cilët thonë, lypsa, barlogji, kështu. A faktikisht përveç faktit që ata po ushqejnë familjen e tyre me këtë lloj veprimi, faktikisht janë duke pastruar dhe rrugët. Ja, shikoni. Vetëm shikojni mbeturinat që janë. Në? Vetëm ta kesh një skuadër prej, nuk e di, 20 veta, edhe ta bësh çdo ditë. Çdo ditë, për shembull, ta bësh anën e djathtë të rrugës nga Prishtina deri në Pej, pastaj ditën tjetër prap anën e majtë të rrugës, pastaj prap ditën tjetër anën e djathtë të rrugës, pastaj prap anën e majtë të rrugës. Është një fenomen në mënyrë të vazhdueshme. Domethënë hedhja mbeturinave është një fenomen cilin ndodhë në mënyrë të vazhdushme. Edhe besoj pishini që e kam vendosë kameren pak nga ona djathë, që ju të keni mundësi të shikoni ma mirë, të keni në fokus pak ma mirë problemin për të cilin jem duke folur.
Edhe nga ana tjetër është e habitshme. Pse? Mendoni pak për këtë fakt. Për shembull, shumë qytetarë të nderuar, të cilët jetojnë edhe jashtë vendit, për shembull, ndërtojnë shtëpia me qindra mijëra euro, vetëm shtëpinë e tyre. Pastaj krijojnë kushtet mrekullueshme brenda borrëve të tyre, duke rregulluar në mënyrë fantastike. Marrin masa që t'ju pret bari, marrin masa që t'u idhen lulët të gjitha, që të keni ambient sa më të këndshëm brenda ambientit të tyre. U mendoj që duhet të shikojmë jo vetëm brenda mureve të pronës tonë, më thënë nuk duhet të shikojmë pastërtin vetëm brenda mureve të shtëpive tona se të pronën tona, po duhet të shikojmë edhe jashtë. Edhe jashtë. Edhe jashtë pronën tona. A mund tjetë një fenomen i cili do të zhduket 100% nuk ka shansa, nuk ekziston që të jetë në zhdukje një fenomen negativ 100%, njërë absolute, jo. Por, nga ana tjetër, jo në një mas kas alarmante sa është këtu, se sa është në vendin ku ne jetojmë. Për shembull, e kujtoj një herë një profesoresh timen që kam pasur në Zvicër, e pyta, thash, ki vizitu ndo një herë vendet e Balkanit? Tha, vetëm në Greqi kam qenë. Të pëlqeu, tha, mirë ishte, tha, po, përdori këtë fjallë në gjunë italianë, molto sporca, shumë e pist, shumë e zhyt. Pse? Kishtë thamë beturina, anës rrugës, këso. Tash, nëse profesoreshe imi a vendus ta vizitoj vendin këtu, imaginoni. Qa do të thotë? Në ti në Gjermani ku jetojnë vlezit të mi, familja ime, atje kanë këte nëzitje, dhe më thënë, kanë këto loj politika ekonomike, për shambu në qovë që ti ke një kanoqë, ose shishe plastike, nëse nuk apo është 15 cent. Këtu në Kosovë, aktualisht, është më pak se gjysëm centi një kanoshe, me pak se gjysma e gjysma së centit, faktisht. Por, nëse një kanoshe këtu në Kosovë do të kishte vlerën, nuk e di, nuk po thëmë 15 centa, se shumë, ndoshta për ekonomikë, po të ishte diku rreth 5 cent, a? 5 cent. Jeni të bindun që i kishim lehë të shpia vetë, ose ishim dollë, kërë këshim pa kanase rrugës, si ato, imaginoni, gjithë ta këtu kanase të ishin në Gjermani rrugës, unë jam i bindën që kushdo që do t'i kishë mbel një 1000 euro për qatë ditë t'i kishë qutë të shpi. Minimumi, minimumi. Si imaginoni, ju jeni me mu dikur tani jemi një minutën e 25 të vitës, 24, edhe sa kanasit kemi pa rrugës, imaginoni të ishit çdo ditë këtu me mu në ursën e pasazjej dhe të shikonit dhe të kuri. Si thash ju e dini vetë, sepse edhe nëse nuk jetoni këtu, her pas herë vini dhe shkoni, kështu që e dini si fenomen. Edhe pytja im është kjo, dhe më thënë, kur do t'i vi momenti që të mos kemi të paktin të paksuat, të jetë ma i pak si fenomen. Mos t'jenë kash sheshit, mos t'jenë kash që vëzullojnë su kur janë, nuk e di, su kur janë argent, ose su kur janë dukat rrugës, ari, beturinë.
shumë faleminderit për dëgjueshmërinë tuaj. Mendoj që këtu mund të ndërpres vitjen, por prap ja, nuk po du mja ndërprej me këto pamje fantastiko shkencore të djathtas. Ajo është një deponi hapur kështu. Hap tazi. Mu me magistralen Prishtin Bay. Mësoni që aty ka njerëz që shkojnë me traktura, me kamioneta. Pik ditës. Edhe e shkarkuin rrëp edhe ikin punë tyre. Andaj ka një sasi ashtë e madhe të aty në lojnë veturinës. Okej, shumë faleminderit shikues të ndërruar. Faleminderit edhe që shumë nga ju që po shikoni këto video po bëni subscribe. Dhe më thënë po abonohi. Kështu do të keni mundësi për të ndjekur edhe videot e ardhshme. Shpresoj që po trajtoj tema të cilat kanë interes për ju, ashtu siç kanë interes edhe për mua. Edhe po ju përshëndes. Këtu për momentin jam në Kliçin duke u fut. Vetëm kemi kujdes të ndërrumi këtu. Ne japim hapsirën e duhur. Edhe nga Kliçina ju përshëndes. Miru ta kuhëshim në video tjetër të ardhme. Faleminderit. Ciao, ciao.